mjeshtri i madh, Mirush Kabashi. Aktori mirë njohur Mirush Kabashi është ndarë nga jeta në moshën 75 vjeçare. Artisti i madh ka ndëruar jetë në orët e para të mëngjesit të 50 orit, ndërsa prej ditësh ishte intubuar dhe në gjendje të rëndë në spital, pasi vuante nga një sëmundje e rëndë. Aktori që ka marrë titullin Deri Kombi do të mungoj fizikisht, por puna dhe veprat e tij do të mbeten një thesari paçmuar në kulturën e kombit shqiptar. Kolosi teatrit dhe kinematografisë shqiptare, fitues i Sfinksit të art mes aktorëve nga e gjithë bota, ka spikatur sidomos me interpretimin e apologjisë së Sokratit. A ne atëve një këtë japin dhima kredi dhe ju të hani të pini të villi. Nuk kini më. A i ka dhe një kontribut të madh në filmografi shqiptare. Të gjithë kujtojnë rolin e ti në filmin Zëvëndësi Grave, batuta të cilit mbeten edhe sot. Kjo është punë grash? Po lere me mama, se s'ka gjedhe në ndërmari punë grash për ju. Por jo vetëm aq, a i është cilësuar si një nga interpretuesit më të mdhenjë të poezisë në Shqipëri. Mirush Kabashi ka gdhendur me 10 karaktere të papërsëritshëm në ekran dhe teatr. A i ishte aktivisti shumë kauzave sociale dhe një zej fort i çështjeve kombëtare. Mirush Kabashi lindi në 17 prill 1928 në Shkodër dhe u rrit në Durrës. Artisti shqiptar me origjinë nga Gjakova la pas një trashëgimi të pasur artistike. Bishti qenit është i shtrëmbur. Dhe atë sa do që ta tërheqësh? E prapë shtrëmbur mbetet, a?